أحمد الله رب العالمين وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وبعد فلندريمة تكون الله سبحانه وتعالى كرس صلوات ألوسم الله جل وعلا تدرغي محمد مصطفى صلوات الله وسلامه عليه فميليا ستي شوغة تيدا بتجدها مسلمان شمون هو من يكروغن الله أو رسول الله صلى الله عليه وسلم ديرن ديتن جوكيمت Dhe s'dini diçka është e çuditshme kur ti falem llogaritë që jetoj fal dy rekate. Kjo është tema jonë sot inshallah. Kur ti falsh dy rekate e nis namazin tan me Allahu Akbar. Mirpo në nulin e fundit e thuni në lavdrim të Allahut subhanahu wa taala interesant, domethën nulin e fundit e thu at-tahiyatu lillah. At-tahiyatu lillah vazni kur të përkthesh në shqip. I bjen Sigur kur thu, për shëndetje të i takojnë Allahut subhanahu wa ta'ala. Ama e të khija të lillah, vazni, paramendua mretrit që kanë egzistu në tokë, të se cili mret kër është hidi kush i ka thonë për shëndetje të atina, që ka pas mi a thonë. A saru hidi kush e ka për shëndetje ato? E të khija të është si kur i mledh për shëndetje të matë mirat që ju në thonë mretve, edhe i banë me një banë, atëre, Këtë mëna që tu, këj përfshin e të khijetu. E të khijetu lillah. Për shëndetjet i takojnë Allahu subhanahu wa ta'ala. E qudishme, dhe kjo është ta mëna e që përdojnë me folë sëtë me lirën Allahot, e qudishme është lazni se kur t'hina të nëmratit dunjas. Kur t'hina, si t'hina, i thujnë për shëndetjet tuana në fillim. Apo? Si t'hina, i thujnë për shëndetjet tuana në fillim. Ama namazin tonë, Pak para se me përfundu, po i thujmë për shëndetjet Allah Gjellala, po thujmë, e të khijetu lillah, kur, në fund namaz, e tërpse, vazin, që kjo është ajo që po duhen asod me full rasana, me lejën Allah Gjellala, pëse në fund namazit, të po mira shkurt me kanë e qarta e që ka po du me thonë, me logikun tam, edhe po besoj që edhe ti, me logikun tanë, pajtu është me mu, ish duft me logika tona, ish duft që kur t'ja nisëm namazit, me thonë, e të khijetu lillah, për shëndetjet i takojnë Allahot. Ato, edhe tëni me thonë, Allahu Akbar, tëni me thonë, ato që ka thunë namazin tanë, ama jo, vlasni, Allahu subhanahu wa taala, edhe Rasuli sallallahu alaihi wasallam, na kanë mësu që e të khijatin me thonë fund. Pse, vlasni? Edhe mëse, vlasni? Se të mrejti dunjas, kur t'hesh, ja thu, për shëndetjet në filim, ama, kur t'hin të rabbul alemin, kur t'hin, para Allahu subhanahu wa taala, ajo që ka e banë ti, nuk hjetë të rabbul alemin, edhe me thonë për shëndetjet në fillim, pse se është rabbul alemin. Edhe që po du me thonë me këto vazni, avdesi jëtë, qëndrimi jëtë në kam, Allahu Akbar që e thu, lezimi Kuranit, rukuja, sejdet, qëndrimi në kam, rukuja, sejdet, kejtë këtu janë para përgaditje për ty, por më mritim në derëgjet, por më mritim në shkallë, edhe por më mritim në pozitë, por më mritim në pozitë që ja vlen, tashti ja vlen me thonë, e të khijetu lillah, për shëndetit i takojnë Allah Gjellala. Ama jo me hi që shenë të mrejtet dhe dunjas, për shëndetit i takojnë mrejtet, jo lazni, kur hinë namazin tanë, hinë para Rabbul Alemin, subhanahu wa ta'ala, edhe e thu, ata që ka thu, të këbirin, qëndrimin kam, këto edhe pregaditish me këto, Pregatitës që me ardhë me një pozit, edhe me ardhë me një vend që ja vlen, kur për shtatët me thonë për shëndetje të takojnë Allahut, subhanahu wa ta'ala. Po bëse që kjo u bua qartë për musliman të lusëm Allah në gjellala, që të koncentrojme në namazët tona, edhe që të thujmë sa me koncentrim të madhe, sa me dashje të hjatën tonë, e kuli kauli hedhe, فاستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم